Për të gjithë punojësit e policisë që gjatë shërbimit të të tëre shfaqin problematika dhe nga rkisa emocionale, do të ketë testime. Kjo duket se është një nga masat e marra nga policia e shtetit pas njërje së ndodhur në komisarati nr. 3 në Tiran, ku punojësi i policisë që lojë për vdekje kolegun e ti me armë. Dreturi për gjithë shmi policisë e shtetit Gledis Nano, një takim që ka zhvilluar me përfajsues të shërbimit të psikologve, vuri theksin se prioritet për këtë testim do të kenë disa struktura apo njësi policore që konsiderojnë me risk të shtuar gjatë kryerjes së detyrave të tyre Në takim nano u shpres se puna e përdiqme e policis është sfiduese jo vetëm si profesionist, por edhe si njerës, për shkak të angazhimit 24 orë në 24 dhe të ngarkesis emocionali që kanë rastet e trajtora. Si pas nëmrit një të policisë shtetit, policit ka nevoj për shërbimin e psikologut që tjetë efikas dhe të përmbush në mënyrë më të mirë dhe me standarte europiane rolin dhe kontributin në këtë fush. Për këtë qëllim, në anoteksojse në policinë e shtetit, është ngritur një grup pune në mënyrë që kjo proces të kryet në mënyrë samot të plot, duke marë për bazë jo vetëm legislacionin shqiptar të fushës, por edhe eksperiencen e shërbimit të psikologut të policve të vendeve të tjera, dhe në bashkëpunim edhe me misionet policore që asistojnë policinë e shtetit.